Përshëndetje, jemi takuar në minutat e ditarit informativ në RTS Gjirokastra, ndër të tjera, sot do të ndiqni. 18 vjet pjesë e UNESCO-s, qyteti Gjirokastrës është kthyer në një nga destinacionet turistike më të kërkuara në të gjithë botën. Qenia pjesë e listës së trashëgimisë botërore ka bërë që ky qytet të ruhet me fanatizëm si një qytet muze. Gjirokastra u bë pjesë e kësaj organizate në korrik të 2005-s, duke u mirëpritur nga të gjithë anëtarët e saj. Universiteti Gjirokastrës ofron edhe 2 degë të reja për vitin e ri akademik, ato janë menaxhim digital dhe menaxhimi turizmit të qëndrueshëm, programe të përbashkëta me universitete italiane. Të rinjtë që do të ndjekin studimet në këto programe do të lëvizin drejt Italisë gjatë periudhës 3 vjeçare dhe në përfundim do të pajisen me diploma nga të dyja universitetet. Rikthehet e vendi Skydiving Albania në fushën e aerodromit, ku për 3 ditë në qiellin e kaltër të Gjirokastrës, parashutistët do t'japin spektakël fluturimi në rënje të lirë. Organizatorët kanë bërë të ditur se pjesëmarrësit krahasuar me edicionet e kaluara janë dyfishuar si numër në 50 të tillë. Ky kompeticion vjen në edicionin e tij të 4-të. Simboli i qytetit të Gjirokastrës, ora e Kalas, pas disa vitesh munges, ka nisur funksionimin e saj. Kjo gjë u vëre në ditët e festivalit folklorik kombëtar. Vënia në funksion e këtij objekti u mundësua nga drejtoria e monumenteve të kulturës Gjirokastër. Ju njohim tani më gjerësisht. 18 vjet pjesë e UNESCO-s, qyteti Gjirokastrës është kthyer në një nga destinacionet turistike më të kërkuara në të gjithë botën. Qenia pjesë e listës së trashëgimisë botërore ka bërë që ky qytet të ruhet me fanatizëm si një qytet muze. Gjirokastra u bë pjesë e kësaj organizate në korrik të vitit 2005, duke u mirëpritur nga të gjithë anëtarët e saj. E shëndëruar prej vitesh në një nga destinacionet kryesore turistike në Shqipëri, Gjirokastra shënon nesër 18 vjetorin e hyrjes në UNESCO duke u bërë pjesë e listës së trashëgimisë botërore. Falimestimeve nga buxheti i shtetit dhe donatorëve të huaj në rrugë, muze, pazar, objekte kulti e të tjera, Gjirokastra pret të përcjellë për ditë qindra turistë të huaj dhe vendas. Inxhinieri Vasopolo na thot se futja e këtij qyteti të gurt në UNESCO ka bërë që të ruhen me fanatizëm traditat e saj, duke ndikuar edhe në promovimin e këtij qyteti muze në mbar botën. Futja e Gjirokastrës në mbrojtjet e UNESCO-s ishte reklama më e mirë që mund t'i bëhet qytetit Gjirokastrës. Qyteti Gjirokastrës ka pasur vlera të cilat janë të pashëmta dhe jo vetëm në Shqipëri, por edhe në gjithë rajonin. Ajo ka ruajtur pothuajse traditat e veta si në urbanistik dhe ndërtesa. Kjo ka ndikuar shumë në ardhjen e njerëzve dhe turistëve, të cilët në vitet e fundit po ka një bum të madh. Duke qenë pjesë e UNESCO-s, qyteti Gjirokastrës ka përfituar dhe një numër të lartë investimesh me projekte të financuara nga qeveria dhe donatorët e huaj. Projektet e qeverisë shqiptare dhe të donatorëve të ndryshëm kanë ndikuar në rikonstruksionin e pazarit, në rikonstruksionin e kaldrëmeve, revitalizimin e sheshit që Qistopulli si me parkingun dhe me revitalizimin e sheshit i cili po është në implementim e sipër. Gjithashtu është një projekt i madh për mobilitetin e gjithë rrugëve të Gjirokastrës, të cilët është projekti në zbatim e sipër. Bonusi i rietëzimit të banesave të vjetra të Gjirokastrës është një tjetër projekt që po i ndryshon pamjen këtij qyteti. Me bonusin e rjetërzimit i cili ka filluar vitin e kaluar dhe po vazhdojnë edhe se vjet, kemi munduar të rikonstruksojmë rreth 25 objekte, të cilat me ndihmën e donacioneve nga qeveria shqiptare që japin deri në 50% të vlerës së objektit të rikonstruksion të objektit, do mundohemi në vitet e ardhme të jetë më shumë ndihma që privati do marë nga qeveria shqiptare për rregullimin e shtyve. Gjirokastra u pranua në organizatën e kombeve të bashkuara për edukim, shkencë dhe kulturë në korrik të vitit 2005 nëpërmjet një procesi shumë mikpritës dhe dashamirës nga të gjitha vendet anëtare të kësaj organizate. Universiteti i Gjirokastrës ofron edhe 2 degë të reja për vitin e ri akademik. Ato janë menaxhim digital dhe menaxhim i turizmit të qëndrueshëm, programe të përbashkëta këto me universitetet italiane. Të rinjtë që do të ndjekin studimet në këto programe do të lëvizin drejt Italisë gjatë periudhës 3 vjeçare dhe në përfundim do të pajisen me diploma nga të dyja universitetet.
Për vitin e ri akademik, Universiteti Eqrem Çabej do të ofrojë edhe 2 degë të reja, të cilat janë miratuar së fundi nga Ministria e Arsimit. Bëhet fjalë për programet e përbashkëta studimi bachelor dhe diplome dyfisht me Universitetet Italiane të Molises dhe Salentos. Menaxhim digital dhe menaxhimi turizmit të qëndrueshëm janë një mundësi art për maturantët për të patur një karrierë ndërkombëtare dhe një përvojë ndryshe. Në përgjigje të tendencave aktuale, të cilat janë digitalizimi dhe tregu global i punës, Universiteti Gjirokastrës ofron tashmë 2 programe studimi të cilat ofrojnë diplomat të përbashkëta me 2 universitete italiane. Njëri nga këta programe lidhet me menaxhimin e turizmit të qëndrueshëm. Ku më mirë se në Gjirokastër do mund të ofrojë ky program studimi dhe do të kishte interes nga ana e të rinjve të cilët aktualisht janë duke plotësuar formularet e tyre për studimet e tyre të larta. Menaxhimi digital si një program i ciklit të parë bachelor ka të bëjë me menaxhimin e kompanive ose ndërmarrjeve digjitale. Dihet që në kushtet aktuale kompanitë digjitale janë përhapur gjerësisht, praktikisht nuk ka kufi, domethënë virtual mbi atë se si një ndërmarrje operon dhe të menaxhosh një ndërmarrje ose një kompani digjitale është më e rëndësishme sot se asnjëherë tjetër. Veçantia që ka ky program është mobiliteti, mundësia që jep studentëve për të lëvizur. Viti i tretë është vendosur bashkë me kolegët e Universitetit të Salentos që do të jetë viti i lëvizshmërisë ose i mobilitetit për studentët, qoftë ne që do të presim student italian, qoftë studentët e universitetit tonë që do të kenë mundësinë që të shkojnë në Universitetin e Salentos në Itali. Dhe këta student që do t'i nënshtrohen këtij mobiliteti në vitin e tretë do të kenë mundësi që të pajisen edhe me diplomë të dyfisht. Pra praktikisht do të marrin 2 diploma, një e lëshuar nga Universiteti jonë dhe një e lëshuar nga Universiteti Italisë. Ky është një zhvillim shumë i rëndësishëm për universitetin ton, si një hap kritik, le të themi, drejt ndërkombëtarizimit, por edhe shumë i rëndësishëm për studentët që do të regjistrohen në këto programe, pasi ju hap atyre një horizont të ri, duke ju ofruar një huri novatore dhe perspektivat të reja në tregun global të punës, jo vetëm në tregun rajonal dhe kombëtar. Universiteti Gjirokastrës është në pritje të hapjes së programeve të tilla studimi edhe në fushën e arkeologjisë me Universitetin e Maqeratës, si dhe do të hapet shkolla e doktoraturës me Universitetin e Janinës. Të gjitha këto janë një perspektivë shumë e madhe për ecurinë e mëtejshme të Universitetit Eqrem Çabej. Gjykata e faktit të jurisdiksionit përgjithshëm Sarandë u ka dhënë të drejtë banorëve të Kostarit në bashkinë e Finiqit duke u kthyer në pronësi 136 hektar kullota. Kjo çështje shqyrtohet prej 10 vitesh në të gjitha shkallët e sistemit gjyqësor dhe janë zhvilluar 170 seanca. Megjithatë, pritet verdikti edhe i shkallëve të tjera të gjyqësorit. Shumë prona publike që janë pjesë e juridiksionit territorial të bashkisë Finiq, u kanë kaluar rish pronarve, një pjesë të cilëve nuk janë banor të kësaj njësie vendore. Një prej këtyre rasteve është edhe çështja e 136 hektarëve kullota në fshatin Kostar të njësisë administrative mesopotam, ku pas 10 vitesh dhe 170 seancave gjyqësore, banorët fitojnë në shkallën e parë të gjyqësorit ndaj të ashtu quajturve ish pronar. Madje, çështja konkrete i është parashtruar jo pak herë edhe kryeministit të vendit, zotit Edi Rama, gjatë vizitave të tij në bashkinë e Finiqit. Ish-kryetari i organizatës Omonia, zoti Leonida Papa, shpreh për televizionin Gjirokastra dhe jep versionin e tij për këtë çështje. Është një lajm shumë i mirë për zonën, se është një çështje që e kam ndjekur gjatë këtyre 10 viteve që ka ekzistuar. Probleme shumë shqetësuese jo vetëm për Kostarit, por në bashkinë e Finiqit, Komisioni Kthimit të Pronave ka kthyer sipërfaqe shumë të mëdha në qytetar që nuk kanë asnjë lidhje me këtë zonë, që paraqiten si trashëgimtar të ish agallarëve të periudhës osmane dhe në shumicën e rasteve bëhen me falsifikime dokumentash që paraqiten si ish pronar. Është një zonë shumë e madhe që është janë e kthyer këtyre pronareve, flasim tani për më shumë se 5.000 hektar në një zonë që është komplet minoritare, që kanë një pronë, në qoftë se duam të shëndërojmë këto 5.000 hektar që janë tjetërsuar ose janë kthyer këtyre pronareve,
është një zonë shumë e madhe, edhe shumë shqetësuese, edhe duhet respektuar sipas konventës evropiane për respektimin e të drejteve të minoritetit, që këtu edhe në ligjin për minoritetet që është hartuar në vitin 2017 në Republikën e Shqipërisë, më vjen shumë keq që nuk vazhdojmë me këto parimet e konventës evropiane që bëjnë fjalë për mbrojtjen e minoritetit, se këtu përveç motivit ekonomik ekziston edhe motivi, mund të them, nacionalist. Janë gjiktare dhe ta që duket shumë qartë që kemi të bëjmë me një falsifikim, po gjiktare duke qenë se është në një zonë minoritare dhe paraqitet një shtetës shqiptare ose me komësi shqiptare që pretendon një zonë shumë të madhe, fatkeqësisht gjiktaret bëhen bashkëpunëtor të këtyre falsifikimeve duke të jetërsuar puna shumë të madha në këtë krajinë. Në bashkinë e Finiqit janë evidentuar 37 raste të pronave publike me probleme theksore, por vetëm 4 prej tyre kanë marrë rrugën e drejtësisë për zgjidhje. Rikthehet eventi Skydiving Albania në fushën e aerodromit, ku për 3 ditë në qiellin e kaltër të Gjirokastrës, parashutistët do t'i japin spektakël futurimi në rënje të lirë. Organizatorët kanë bërë të ditur se pjesëmarrësit krahasuar me edicionet e kaluara janë dyfishuar dhe kanë shkuar në 50. Ky kompeticion vjen në edicionin e tij të katërt. Pas 3 muaj shërikthehet në fushën e aerodromit të qytetit të Gurt, eventi Skydiving Albania. Këtë fundjavë qielli i Gjirokastrës do zbukurohet nga fluturimi parashutistëve, të cilët do risjellin spektaklin në këtë hapësirë. Sipas organizatore së këtij eventi, Gestina Levani, gjatë prononcimit për mikrofonin e RTS Gjirokastra, është prehur se ky event krahasuar me aktivitetet e kaluara do shënojë më shumë pjesëmarrje me parashutist, duke u dyfishuar në 50 të tillë, të ardhur kryesisht nga Italia. Levani shton ndërkaj se fluturime do kryen nga lartësia 4200 metra. Gjatë fjalës së saj, ka pohuar se këto evente janë një hap më shumë për të zhvilluar turizmin në Gjirokastër. Ndryshe është fakti që kanë ardhur më shumë parashutistë në krasi me edicionet e parë, kështu që kësaj radhe janë pothuajse 50 parashutistë nga Italia, radhën e kaluar ishin tek 25, kështu që është dyfishi. Të them të drejtën, është gjithmonë kërkesa për sa i përket personave që duan të provojnë të hidhen e parashut. Për sa i përket lloj të fluturimit, është gjithmonë me parashut. Këta që parashutistët që janë tek mrapa meje kanë atë lloj parashute rumbullakët, që është dhe parashuta e parë në të vërtetë për sa i përket historisë së parashutizmit që përdoren. Janë ish ushtarak në të vërtetë që kanë të vetmit në Itali që kanë një organizim shumë të madh në nivel nacional dhe vazhdojnë të praktikojnë akoma sportin e parashutizmit. Qëllimi im është po që të bëhen më të shpeshta, të them të drejtën, por gjithmonë duke patur të gjitha kushtet sa më të mira për që të vazhdojë të praktikohet si sport. Pjesëmarrësit janë shprehur plot emocion se është ndjesie veçantë dhe adrenalin të fluturosh në qiellin e kaltër të Gjirokastrës. Questa è la seconda volta. Mi gjendur shumë mirë, është era dytë që po vi këtu në Shqipëri. Jemi gjendur shumë mirë në të vërtetë dhe po mendojmë të vim përsëri. Për sa i përket parashutizmit, është një lloj parashutizmi i veçantë në këtë që praktikojmë ne, sepse këta praktikojnë me parashutën rrëmbullak dhe për këta si emocion është fakti që vazhdojnë të transmetojnë traditat dhe vlerat e parashutizmit ushtarak, sepse i kanë qenë pjesa më e madhe ish ushtarak dhe vazhdojnë të përcjellin ato tradita, ato vlera. I mediatici su internet, i social media. È stata la prima esperienza. Është esperienza e c'è un vecchio ricordo del tempo della guerra. Është një kujtesë e vjetër që në kohët e luftës, sepse unë jam i 1935-ës. Është adrenalina që ndihesh gjithmonë i ri, në të vërtetë, po edhe pse di që 88 janë gjithmonë 88. Është vllazëria thot, sepse është dhe mikpritja që ka ndier këtu në Shqipëri, në krasim thot me Gjermaninë që janë një çik më të ftohtë për sa i përket mikpritjes. Këtu ndihem njësoj sikur jemi italianë. Vivere di approcciare le Eventi Skydiving Albania do zgjas 3 ditë dhe është edicioni i tij i katërt.
Simboli i qytetit Gjirokastrës, ora e kalas pas disa vitesh munges, ka nisur funksionimin e saj. Kjo gjë u vëre në ditët e festivalit folklorik kombëtar. Vënja në funksion e këtij objekti u mundësua nga Drejtoria e Monumenteve të Kulturës Gjirokastër. Festivali folklorik kombëtar nuk riktheu vetëm folklorin, por riktheu edhe oren e kalas. Simboli kryesor i kështjellës së gurt të Gjirokastrës vlerësohet nga qytetarët si një thesar i rrallë i këtij qyteti. Sipas tyre, ky sahat është jeta. Ora e kalas është jetë e qytetit. Pse se jo të tërë kanë orë në dorë. Ka njerëz të varfër. Ka bukurinë e saj, jetë gjallëri i qytetit të Gjirokastrës edhe kalas. Dikur ajo ka qenë mekanike. Venin dy kolektë e mi, Hajdini dhe Ksenua. Ishte me zinxhira, ke para zy kështu që e kur disni. Çfarë ndjesie e kishte kur binte kombat? Oh, ajo dëgjosh deri në fshatra larg, këmbane, orës kalas. Ora një binte një herë, dy binte dy herë, kupton? Për banorët e Gjirokastrës ka kujtime shumë të mira, se me ato ore orientoheshin, qoheshin në mëngjes, binte në çdo orë, në çdo gjysëmor, dhe në qenja kënaqësi. Dhe ne ishim mësuar Gjirokastritët me orën, mund tonë e kishim, po binte ora, o më qanga, vajti, do lënim punën, do kudo që ishim, do matnim në kohën për zhëja. Inxhinieri monumenteve të kulturës, Vaso Polo, shprehet se ora e kalas pësoi defekt nga goditja e rufes në vitin 2019 dhe se në netet e festivalit folklorik kombëtar u rikthye në funksion si më parë. Në 2019, pas disa defekteve të herë pasërshme që ka pasur ora e kalas, u montua një pjesë e engranazheve metalik me engranazhe me një prej xhami, të cilët bën që rufetje bënin e pasere në këtë pjesën e lartë të kalas, të mos jipin efekt. Një defekt i ndodhur para disa vjetësh, kishte bërë që ora e kalas të ishte ndaluar. Ne, për hir të festivalit, u munduam vetë si institucion, dhe me ndihmën e specialistëve të komisariatit të Gjirokastrës e kemi vënë në punë. Nuk ka kuptim kalaja e Gjirokastrës pa orën. Të paktën në vëmendjen tonë ajo gjithmonë ka qenë simboli i Gjirokastrës. E para e dyta, tani pasi nuk kanë nevojë njerëzit për ora se kanë më shumë ora, por ajo është gjithmonë ngre kokën lart sigurisht orën. Ky sahat që vite më parë tingujt e kombanës së saj dëgjoheshin në të gjitha rrethinat e qytetit. Sot ky simbol i qytetit të gurt mban vlera të rralla. Ndahet nga jeta në moshën 83 vjeçare, themeluesi i cirkut të Gjirokastrës, Sotiraq Paskali. Paskali do të mbahet të mend si një artist shumë dimensional, pasi le pas si një kontribut të vyer në jetën artistike gjirokastrite. Njerëzit e mëdhenj, për nga ajo çka ata lën pas, legjende quajtur ndryshe, i tilli ishte edhe Raqi Paskali, i cili i takon atij brezit të veçantë intelektualesh që në themel të punës krijuese vendosën dashurinë për jetën, për vendin e për njeriun. Jeta e sot i Raqi Paskalit, pioneri veterinarist, ishte ajo e bohemit, artistit, shkencëtarit, njeriut të lirë që s'ka enciklopedi, roman apo anuar bibliotekash në botë që mund ta nxjej e përmbush të gjithin. Raqi, ashtu si e thërisni në miqtë e tij, fenomeni i rallit sokaku të të marrëve është ndarë nga jeta duke lënë pas një humbje të madhe për qytetin e Gjirokastrës. Miq e dashamirës të tij shprehen se Raqi ishte një personazh i pangjashëm me të tjerët në këtë qytet. Ishte mik me të gjithë, fjalmirë e i përzemërt, i cili do të mbetet gjatë në kujtesën e tyre. Sot Raqi nuk ishte një humbje vetëm për familjen e tij. I madhi Sot Raqi Paskali ishte edhe një humbje madhe për qytetin e Gjirokastrës. Araqi, si që i thesim ne, ka bërë shumë për Gjirokastrën. Ai, përveç se ishte në profesionin e tij veteriner, ai ishte edhe gjithashëm. Ishte një poliedrik i vërtet. Ai ishte i përkushtuar në shumë drejtime, por do të kujtoj mbi të gjitha që ishte i përkushtuar sidomos në cirkun e Gjirokastrës. Në periudhën e tij Raqi
në cirkun e Gjirokastrës bëri epok. Ai bëri atë që nuk e kishin bërë dhe të tjerë në Shqipëri për cirkun. Sot Iraqi ishte njëri ndershëm, njëri punëtor dhe ka lënë gjurm të mëdha në qarkun e Gjirokastrës. Për këtë, ne si shok të tia, si pash qytetar, i shprejmë ngushërimet të familjes të tia, djemëve dhe vëdhezërve të tia. I paharuar qoftë të kujtimi i sot Iraq Paskalit. Ka lënë shumë kujtime, pavarësisht se iki aty ik nga kjo botë, por kjo do të jetë i paharuar për qytetin e Gjirokastrës. Sepse ka dhënë shumë kontribute. E para njërë për pjesë në cirk, edhe në veteriner, edhe në skulptur, u shprehën ngushëllimet familjarëve, miqve të tij, të gjithë ata që e kanë njohur dhe ata që do ta dëgjojnë në të ardhmen. Imazhi i emblemës të qytetit të gurt, Raqi Paskali, do të rikthehet nga shtektimi, sa herë të apasionuarit të kapin kitarën, sa herë piktorët të marrin penelin, sa herë që eksploruesit e natyrës do të vozitin në ujrat e rëmbyeshëm të vjosës, sa herë aventurierët të ngjiten në kreshtat e malit të gjerë dhe prej aty të zhyten thellë në ujrat e ftohtë të mëmës të virojt. Edhe stafi RTS Gjirokastra i shpreh ngushëllimet e sinqerta familjes Paskali. Këtu kemi përfunduar të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë ditar informativ në RTS Gjirokastra. Bashk, miru takofshin.